Agjencia e kthimit dhe kompensimit të pronave nis procesin e shpërndarjes së fondit prej 500 milion lekësh për kompensimin financiar të ish-pronarëve. Nga data 3 nëntor, agjencia prej depozitimin e kërkesave nga të interesuarit. Risia e këtij viti, që shënon dhe vitin e 4 të procesit të kompensimit monetar, është se përfituesit e fondit të vendosur këtë vit nga Këshilli i Ministrave mund të jenë nga i gjithë territori i Shqipërisë. Depozitimi i kërkesave do të zgjas për një muaj deri në datën 3 dhjetor. Drejtori i sektorit të kompensimit pranë AKKP-s rendit kriteret që duhet të përmbushin personat e shpronësuar për të përfituar kompensimin monetar për vitin 2008. Personi i cili klasifikohet nuk duhet të ketë marrë as kompensim, as duhet të ketë kthim të pronës ose në një pronë të tij. Deri në 200 metra përfitohet kompensim. Përzgjedhja e subjekteve të fitues do të jetë sipas rendit kronologjik të datës vendimit. Ish-pronarët duhet plotësojnë disa dokumenta për të përfshirë në procesin e kompensimit monetar. Plotësimin e dy formularëve që do jepen nga punonjësit tonë, e dyta duhet të kenë vendimin e komisionit ose komisioneve të më parshëm të kthimit pronave, plan vendosjen e pronës, aktin e trashëgimisë dhe së fundi prokurën e posaçme, cila ngarkon njërin prej pjesëtarëve o një person me tagrin për të ndjekur procesin e kompensimit. Rishikimi i hartës së vlerës së tokës vënoi ndarjen e fondit financiar të parashikuar për kompensimin e ish-pronarëve, edhe pse qeveria kishte nxjerr vendimin që në muajin qershor të këtij viti për mënyrën e shpërndarjes së fondit prej 500 milion lekësh.